fekumbullat në bacën e komshiut, që jojnë më shumë fekumbullat në bacën të ndë. Gjo, ata, kjo shumë shumë pytje thjesht. A ditë se kumbullat e komshiut hajnë më fort, se kumbullat e komshiut jenë më të lizeshme se sa kumbullat e tuja. Më posë hëna kumbullat e komshiut, kumbullat e mija nuk janë pjek. Kurse kumbullat e komshiut është e pjekur, edhe ka më të shije ki komshiut se sa ke imja. E kupton. Ata po të shkosh në bacat e tjeve, më të marr pjeshkat e komshiut se sa pjeshkat e mija. Pjeshkat, e di? A kupton te kupton vet pjeshkat? Se pjeshka komshiut hat më fort se pjeshka ime. A di si thoni fjalë urt popullore? Pilav edhe fasule mos ha not për not. Do ta ndrosh një notë fasule dhe pilavin. Do ta kthesh, e kupton? Edhe gjelle me patatet do ta kthesh. Jo ditë për ditë, not për not, not për not, not për not. E kupton? Ndroje më vllai he, të keti çik lizet. E kupton? Se zëqët e komshiut janë më të ëmbla se sa zëqët e tuaj. E kupton? Ti vetë se ke mendimin, se janë kushërit e burrit. Jo, ja, mund shijen kumbla ime, sa kam kumbla në time, me vler, e kom shio të shme elm, nuk më vler sa vlen gjëja ime. Ja, ja, unë thash. Mund kumla... shion gjëja ime, jo gjëja tjetërit. Ja, kushurira ka, kushurira ka gjellën e vetë. Kusho the moti më në gjytë ki kom shio, se sa ke e ime, ja më vla. Se gjellën e tjetërit mund të edhi në i pislik, mund bëj në i të keqe, kurse gjella jote e anë pa me rakë se ke ba me dur tuja. Pa i që e kartë meni le ta vazhdoj, unë du gjellën time që më shian më shumë, së sa gjella hu. Sa e vjetër edhe bajate, kjo. Unë i bizmes mali tim për shumë, i përkustoj mali tim. Ja, kom shiu. Kom shiu është kom shiu. Kom shiu është për ditë të keqe e për ditë të mire. Kuse tani se atë e ke lërgë? Jo, farë, apësë. Asë njerë, asë njerë s'ke me funë në kom shiu. Jo, asë njerë. Po të ashtë jenë më të... jenë më të vnjeshme, si thonë. Më të shkatha. Më shkatha? Po. Kumbullat. Po, kumbullat. Në ka me vërte, po talës tani. E jo, kam kërdis pëtjen. A të ndohë dhe më të shkatha? Po pra, të po themi dhe ne tash, është më mirë, si më thënë, qili, apo e huja. Më mirë e huja. Po, shumë më mirë. Pa e në gjithë në kumbat e shpitatë. Si? Nuk pa e në gjithë në kumbat e shpitatë. Jo, duhet të hasën jenë nga tjetë, nga këmë shiu më shkur. Pa vazhdi se ne nuk i dim të gjona, të sjetojmë shumë tu. Duke të thojnë, kumbullat e kojshiut janë matë omblë se tuat. Pse? Pse syri njeriut është i umët. Gjithmon nga e huja me grapit e duhetën nuk e konsiderën si me vlerë. Ma nuk e dija. Ndo të njerë që gjithmon, edhe të gjithë një marim kumbullat e kojshiut dhe jo të bashkë e jonë. Kërë po që? Po gjithmon për të... për të huj njerëzët e huja ja kënda ma tepër. Qish? Të intrigon më shumë. E tunë të hujen më shumë se të vetën, gjithmonë. Për së është atyra njerë ju? Ja qëllë. Do shta prandaj se. Ska. Po një... Kumbla janë ato mëti, ashtu të duket, ashtu të duket, nuk është një soj janë, nuk ka... Nuk është shumë i qëtë, në që më ndryshme në të në qiu. A i të rikët se nuk është është qështje kush... Njëse cili shikon punë e vetë, për shumë të isha as dombinde, të kisha kumbla për vete as dombinde në nërmënd për ato. Pasaj kumbla, kumbla është një gjegje. Po të duhem provorë dhe njërë qiu, të më se ka të më të mjera, apo jo? Sot shiko për shumë si që janë pëmët e gjitha nuk është më si para disa videsh kur nuk lini gjethë, jo më kokra në përtani, shikone nuk së të bënë më përshtypje. As kumbla, as shikone dhe ullinje, shikone dhe si gasmon njëri. Këmë dojnë kjo është me konë, shumë edhe unë kur kam qenë kala ma për shumë në atë, shkoja dhe më të rikin ato, jo kumbullat e mlidhim, ta një shikon me indiferencë. Nuk di se të thëmë. Falë, se kopëtë dhe këtë pjotit.
gjithmonë jemi të jemi kumbulla nga kumbulla që mund të ketë komshiu apo jo për t'i provuar. Se gjithmonë është Çfarë të pam? Ska ndodhur një gjë tjetër? Ja. Nuk e kuptoj. A po se gjithmonë komshiu është më mirë? Mendoj që pyetja e vështirë është, por gjërat e huaja mendoj se njerëzit preferojnë më tepër. Asnjëherë nuk duan gjërat e veta, por gjithmonë kanë ato mbicir për gjërat e huaja. Asgjë, faleminderit.